personale dhe më testim. I madhi Zot e shofshin falë, falënderimet pa fund me kemi për të i madhi Zot. Dhe kush na dha jetën neve për veshteje, kush na mbuloi me të mira i madhi Zot për veshteje, kush të drejtë na zbiti Kur'ani për veshteje, kush të drejtë na dërgoi profet për veshteje, kush të drejtë na pa me të mira pa fund me i madhi Zot për veshteje. Falënderoj shumë krijuesi i gjithësisë, o shpiksi i madh, o krijuesi i madh, o i lartësuar, o i gjithëfuqishëm, o i gjithëpushtetshëm, o më gatfar, o së mbarëmësues, o i gjithëfuqishëm, o ti që je i buti dhe i dashur dhe i miri me krijesat e ti. Të lutemi me shpirt nga tërësia e zemrës i madh i Zot në i falë gjitha gjinafet e jetës tonë. Na falë neve i madh i Zot familjet tona dhe gjithë i medin e Muhammed Mustafa alayhi salatu wa salam. Ka thonë profeti jot i dashur që ti je më i mëshirshëm e besimtarin se sa nana me fëmijë nga përfshin i madh i Zot me mëshirën tënde. Ne nuk pamë as i pikë jetës tonë të mirë me sa e lartë nga mëshira jote i madh i Zot, o më mëshiruesi mëshiruese, na mëshiro dhe na beqato neve dhe familjet tona. I madh i Zot, hidh dritë, hidh beqati, hidh mjeshtri, na pulo me të mirë dhe tua në familjet tona. Na bën jetën bashkëshortore dhe të lumtur, na bën të përqafojmë nana dhe babain, na bën të budim fëmijët dhe të edukojmë. Na mësoj i madh i Zot të mëraqshëm që jemi në jetë. Zot që vetëm vetë jetë përpara, me shejtanin i madh i Zot ku të gjë shkohet mbrapa, me Kur'anin shkohet përpara, me vese shkohet mbrapa, me rrugën e profetit i madh i Zot ku të gjë shkohet përpara, dhe me rrugën e keq që shkohet edhe mbrapa i madh i Zot fuqiton dhe jep të mirën dhe kësaj bote dhe të mirën dhe botës tjetër. I madh i Zot na mëshiron fare dhe na takon me profetin ditë gjykimit. I madh i Zot na bën nga banorët e xhenetit, na rrugën e zjarrit nga shumë i xhenemit. E madhi Zot na i falë për shirove ka to babalarët dhe nana tona. Na i ndriqon, na i arsimon, na i botë për alëshën të mirë të edukuar të rritë dhe reja tona. E madhi Zot shmi që morit e mbëjnë një lartë me bitë islam, bëja për një surani për mdarë. E madhi Zot ruja të me shdoj keqe. Na bëtë jetë të muslimant të voqëm, besim të muslimant të voqëm, për të vjeqati me dhënë shpirë, i kna që të mërë Zot i qësis. Na mundëso që më qofë se imi në gjendet të shikojnë bukurin, në artësin dhe më nështin të ndë, dhe i bukurin, dhe i lartë, dhe i më i mirë të qofë shimë falë. Amin, ja më për alë, në minë, Allah, në begatof me shdojtë mirë, Zot i rëndërëfë.